Shkemi gjithë, shpresoj t'ja keni kaluar mirë. Unë jam Sonic dhe sot do t'ju prezantoj podcastin tim më të ri në kanalin e YouTube Alptunes. Normalisht ne do të kemi tema të ndryshme rreth filmave, serialeve të animuar, sugjerime për lojra, intervista, quiz dhe pse jo të mos bisedojmë edhe me ju që shikoni video tona, pra do të ketë dhe pyetje përgjigje. Gjithashtu dhe leximi komentesh në një herë. Sot jemi me të ftuarin ton special në tematikat e Sonic dhe ai është DJ Blank. Përshëndetje DJ Blank. Përshëndetje emisi Urxheta. Mirë se erdhën podcastin ton. Por mbase shumë pak nga ju e njihni, por nga zëri e njihni gjithë ju që ndiqni serialet dhe filmat animuar të Alptunes, apo jo? Sigurisht, po para se ta nisim dua të them diçka shumë të rëndësishme. Okej. Mos harroni të shtyni atë dresh butonin subscribe. Pra, siç po shikoni, DJ po improvizon një nga zërat e filmave të animuar të heronjtë e Gojitsu. Shtypni atë drejt butonin subscribe. Dhe kështu mund të shikoni perlat e Rockjavit. Dhe plus ai është një nga zërat më kryesorë në shift të personazheve të ndryshëm, dhe ai ka dubluar Rockjav nga heronjtë e Gojitsu, Vardo Pars nga Shpirtët e Betejës, Mjeshtër Perros nga seriali Dragamons, Helios nga Beyblade filmi, Yusei Fudo nga Yu-Gi-Oh 5DS, Raven dhe Eskar nga Elsor Sulmin kundër demonëve dhe tjerë tjerë. Le të themi që mund mbarojnë. Janë shumë. Sidomos rolet evil i kam preferuar të drejtën. Rolet i kam qefëlluar unë, po mua më shumë takton fakt ato rolet kështu. Okej. Pra sot DJ do të gjej disa pyetje nga quizi on. Quizi do të përmbaj pyetje vetëm nga serialet ose filmat të animuar që janë dhënë në kanalin e YouTube Alptunes. Pra je gati që t'ja nisim këtë quizi? Ma gati se kur. Let's go. Okej, atëherë. Në një gjë për të thënë, ke para se të vazhdojmë quizin? Po sigurisht. Do të thoja se imagjinata është një forcë e madhe që njerëzit kanë. Imagjinata është një forcë e madhe që njerëzit kanë. Okej, dhe harrova edhe një gjë. Ky quiz ka 6 pyetje. Pra, atëherë 6 pyetje, gati. Okej, le të ja nisim. Pyetja e parë vjen nga seriali Dragamons. Kush e gjeti i pari kristalin? Dëgjoj alternativa deri në fund. 1. Daxi. Okej. 2. Boragani. 3. Mjeshtër Perros. 4. Grim Server. Kush e gjeti nga këta? Mund të them që është Daxi. Bravo, e gjeta. Është Daxi. Daxi nga mbretëria e kthetrave. Pra, DJ sapo gjeti pyetjen e parë. Lum, tani jemi tek pyetja e dytë që ka lidhje me heronjtë e Gojitsu. Përse Rockjav dëshironte të mposhte grupin heronjtë e Gojitsu? 1. Për pushtet. 2. Për miqësi. 3. Për të zbuluar sekretin e Gus. 4. Apo për të shkatruar botën. Bëj shumë kujdes. Ke dëshirë ti përsëris? Unë them për të... Jo. Unë them për sekretet e Gus. A të lumt e gjeta. Po e vërtetë. Vetëm shumë. Rockjavi domethënë ke episodi i parë. Ej, një shaguber. Ej, zënjë shaguber. Shaguber. A? Sigurisht unë jam vetë Rockjavi. DJ deri tani po ecën vërtet shumë mirë. Ka gjetur dy pyetjet e para. Tani jemi tek pyetja numër 3, që ka lidhje me shpirtrat e BTS. Gati. Pse Galeti ishte kundra ideve të Vartos? 1. Sepse ishte armiku i tij. 2. Sepse dëshironte paqen në botë. 3. Sepse kishte frikë ndaj luftës, apo 4. Nuk donte të luftonte. Unë shkoj për pyetjen e dytë. Sepse dëshironte paqen në botë. Sigurisht, po kjo ishte. Ai nuk dëshironte bullizim midis mauvëve, edhe dëshironte vetëm paqen duke përdorur letrat, jo armët. E vërtet, e gjeti. Pyetjen e tretë e gjeti DJ. Bravo. Tani është një tjetër pyetje, një pyetje që ti besoj këtë rolin, jo besoj, po ti këtë rolin e ke dubluar para një viti besoj, diçka e tillë, që ka lidhje me Yusei Fudo. Yusei Fudo, besoj gjithë kemi parë Yu-Gi-Oh 5DS-n. Sa vjeç është Yusei Fudo? 1. 14 vjeç. 2. 17 vjeç. 3. 18 vjeç. Apo 4. 20 vjeç. Ti jemi sinqert, nuk ose e kam kërku njerë Yusei sa vjeç është. Por sa mendon? Po, duke e pa si karakter mund të më shkoj rreth 17 ose 18. 17. 17. Mund të them që 17. Po. DJ u afrove shumë, është 18 vjeç. Ah, damn.
Nise, nuk ka gjë, një pytje bëri gabim. Tani... Da, dhe, dhe. Oke, po nise. Tanimi tek pytja e para fundit, deri tani DJ i ka gjetur pytjet, vetëm një pytje nuk ka gjetur. Tani, kjo pytje ka të bëj për Beyblade-in, filmin e Beyblade. Atere. Beyblade. Kjo pytje ka dy alternativat, është ndryshe nga pytjet e tira që të kam bërë DJ. Dy alternativa, okay. Atere, në betejën e parë që u bë Ginga kundër Heliosit, kush e fitoi ndeshjen? Një, Helios, dy, Ginga. Fitoi Helios. Bravo, e gjeta. Normal, po të të normalisht do fiton të Helios, sepse normal Ginga dhe kishte dy luftuar shumë nuk... tjerët. Dhe po ashtu, Helios është një lojtar. Sigur, dhe kishte shumë lidhje nëse dhe... Nuk dhe kishte shumë lidhje nëse dhe kishte fitu Ginga. Sigur, dhe kishte kuptim film. Ja, vërtet, fik, sepse ai është antagonisti, më, dhe me thënë tek ai filme, normalisht u donte që të fitonte. Po ashtu, Helios, themi realitetin, është vërtet shumë lojtar i fort Beyblade. Tepër serios, domethënë shumë i fortë. Është vërtet lojtar i fortë. Por çëm vjen keq se Helios, me sa kam parë ke serialet e tjera të Beyblade-it nuk shfaqet më, vetëm ke filmin është shfaqur. Por që ndihemi nderuar që unë e kam dubluar Heliosin. Po ajo ka qenë vërtet pjesë jo dha që lehtë për ta dubluar, por vërtet në fakt filmi i Beyblade-it nuk ka qenë i lehtë për të dubluar. Ka pas madje edhe cast shumë të madh aktorësh. Tepër cast të madh. Ja, vërtet. Tani, jemi tek pyetja përfundimtare. Po. Kjo pyetje vjen nga seriali animuar për fëmijë Un jam një kafsh, që është dubluar para një viti nga Albanian Studio. Atëre. Sa ko, ka shumë kohë. Wow, ka shumë kohë. Ne madje aty kemi për shumë role. Tepër. Okej. Okay, tani do vazhdoj me pyetjen. Kur një kameleon bëhet në ngjyrë jeshile të zbet, çfarë do të thotë? 1. Ai është i lumtur? 2. Është i mërzitur? 3. Është i zemëruar, apo 4. Është i trembur? Unë tremi, është i trembur. Bravo, e gjeta, është i trembur. Let's go. E shkon gati këta pyetje dhe gjeta. Atër, DJ ka gjetur 5 pyetje dhe vetëm një pyetje nuk e gjeti. Bravo, DJ, ti ke fituar edhe quizin. Për pak e gjeta dhe pyetje në USAID. Po, për pak, shiko, le të themi se edhe pyetje në USAID po thuaj se e gjeti, sepse për një është numër unë nga trua. Por nëjse s'ka të jam fitues apo jo? Je fitues. Sepse jam Rock Javi. Mos harroni të shikoni perjat e Rock Javit. Kështu që DJ gjeti gjitha pyetjet e quizit. Kështu që DJ në episodin e parë nisi shumë mirë podcastin. Falenderoj DJ-n që u bë pjesë të podcast. Gjë, homja, gjë. Më bëhet shifit DJ që u bëret pjesë e episodit parë të podcastit tematikat e Sonic. Dhe po ashtu do i shiftuar sërish edhe në për intervistat e tjera që mund të bësh rreth tematikave të dublimeve, që ne i vërtet i kemi shumë qef. Sigurisht, edhe nëse nuk më fto ti, dhe vi vetëm. Papo, do vish. Atere, pra ky ishte quizi për sot. DJ Blank të falenderoj që u bëre pjesë e podcastit të tematikat e Sonic. Ne do të rikthehemi pas pak me një tjetër tematik. Në ndiqni. Ja ku rikthehem sërish, tani ne do të flasim për një histori të lashtë. Po për çfarë historie? Le ta ndjekim. Fakte të ndryshme. Atlantis. Vendi i humbur Atlantis, mit apo e vërtet? Sipas Platos, filozofi i Greqisë së lashtë, thoshte që Atlantis ka ekzistuar më parë. Ishte një kontinent i madh në mes të oqeanit Atlantik. Faktikisht, në mes të kryeqytetit, ata bën shumë ndërtesa të bukura gjithandej. Ishte një vend me njerëz shumë të avancuar si shkencëtar dhe artist. Në fakt po, njerëzit në Atlantis ishin mjaft unik. Po ashtu edhe tregtarët. Por kishte edhe luftëtar të fortë. Por, një ditë ndodhën disa fatkeqësi që e shkatëruan Atlantisin. Dhe thjesht ai vend u zhduk nga faqja e dheu. Që atëherë, shkencëtarët për sheku janë përpjekur të gjenë se çfarë ndodhi Atlantisit dhe njerëzve të atij vendi. Por, le të flasim rreth kësaj.
po si kur njerëzit e Atlantis të jenë shnëruar në krijesa deti, për shembull, si njerëz në gjysmë peshk. Që në këtë mënyrë, ata të përshtaten me jetën në ujë, me bisht edhe pend. Që kjo shpjegon se disa njerëz në gjysmë pesh janë parë nga njerëzit dhe dukeshin si krijesa të çuditshme, le të themi si sirena. Gjithashtu, sipas miteve, disa njerëz shikonin krijesa të çuditshme si sirena që shpëtoheshin nga mbytjet në det në rrethana të ndryshme. Atëherë, le të kthehemi në realitet. Tani besohet se Atlantisi i vërtet ishte ishulli i Santorini në mesdhe. Në vitin 1450 para erës sonë, ai u zhduk nga një shpërthim i madh vulkanik. Arkeologët kanë gjetur Atlantisin e humbur dhe kanë rikthyer një pjesë të bukurisë së tyre. Në të vërtetë ishte një qytetërim i civilizuar, por mbi të gjitha shumë magjepsës. Po thuaj se aq magjepsëse sa historia për njerëzit në gjysmën peshë të Atlantisit. Pra, si që shikuat dhe ju që kjo histori kishte të bëjë me Atlantis, dhe shpresoj që ky informacion t'u ketë ndihmuar sado pak. Por tani tematikat e Sonic ka një tjetër informacion rreth peshkaqenëve. Ndoshta shumica për ju i dinin disa informacione rreth tyre, por ju sugjeroj që të shikoni informacione akoma më të detajuar. Kështu që le ta ndjekim. Relaksohu ti. Nëse unë do të doja të haja, ti do të ishë në stomakun tim. Po ti po ashtu, a ke frikë nga peshkaqenët e bardhë, apo jo? Është thënë që ne jemi super makinerit vrasës e do qanëve. Dhe është e vërtet që gjuajmë kafshët e tjera dhe asnjë kafsh tjetër nuk na gjuan dot ne. Por kush mund të rezistoj këtyre dhëmbëve prerëse? Me këto dhëmb dhe me grykën tonë të fortë, ne praktikisht mund të ham çdo gjë. Peshkaqenët janë gjuetarë të vërtetë. Ngjyra jonë e trupit dhe shpejtësia na ndihmon që ne të zhdukemi në ujë. Pjesa e sipërme jona është e zezë dhe stomaku jon është i bardhë. Ne e ndjekim prenë tonë derisa ne ta sulmojmë atë. Ne jemi të fortë dhe vrasës. Ne peshkaqenët kemi një reputacion të keq, sidomos ne që jemi të bardhë. Edhe pse pas gjithë këtyre gjërave, ne prapë se prapë jemi peshqë. Ju mund të na gjeni në çdo oqean apo det. E po, në fakt janë mbi 300 lloje të ndryshme peshkaqenësh. Disa peshkaqen notojnë në shumë vende, kurse disa të tjerë notojnë në një vend. Ti po bën shumë mirë që po rri me mua, por unë nuk mund të ndaloj së notuar. Nëse e bëj unë, do të fundosa. Pra, ky jam unë, peshkaqeni i bardhë dhe i pari në zinxhirin ushqimor. Unë ha çdo gjë, si peshqit, breshkat, dhe nëse ti nuk e kujdes, do e kesh radhën ti! Peshkaqenët ishin makineri vrasëse, do me thënë. Kështu që si që shikuam që peshkaqenët nuk njohin limita, apo jo? Por le të shkojmë tani në një tjetër temë që ka të bëjë me kategorinë gaming. Në vendin e parë ju sugjeroj lojën PUBG Mobile. Ka shumë veta që luajnë këtë lojë, sidomos të rinjt. Në këtë lojë, siç ju e shikoni, mund të thyeni rekorde të ndryshme për të vrarë lojtarët kundërshtar që janë para jush. Mund të ndryshoni skina, të merrni gifs nga loja e tjerë. Pra, si çdo lojë që janë Battle Royale. Tani do t'ju sugjeroj një lojë të ngjashme me PUBG, por me grafika më të ulta. Por si lojë për mobile nuk duhet të qajni. Loja e dytë që ju sugjeroj është Free Fire. Po thuaj se të gjithë shqiptarët e kanë luajtur këtë lojë ose të paktën e njohin si emri. Si çdo lojë Battle Royale, dhe këtu mund të ndeshen një versus një, të luani Clash Squad dhe po ashtu kanë dalur shumë updates të reja, shumë të bukura. Me lojën e tretë që ju sugjeroj është shumë e famshme, që e njeh e gjithë bota. Madje dhe jemi rritur me këtë lojë. Si që shikoni nga ekrani, është loja Subway Surfers. Në këtë lojë ju duhet të merrni coins ose ndryshe moneda që t'i ngrumulloni dhe të blini veshje për personazhin që keni ose të blini një personazh të rinj ose duke avancuar lojën me marrjen e mjeteve, si magnet që mbledhin moneda, këpucët për t'u hedhur, përshtimin e shpejtësisë ose të merrni dhe shpesh jackpot në lojë etj.
Loja e katërt dhe e fundit që do t'ju sugjeroj është Traffic Rider. Kjo lojë ju jep misione të ndryshme të përmbushni dhe me anë të misioneve ju shpërbleni me coins që të bleni motorat të ndryshëm. Është një lojë vërtet e lezeshme që mund t'a luani kur nuk keni çfarë të bëni ose nëse nuk keni internet. Atëherë këto ishin lojrat që u sugjerova dhe shpresoj t'ju kenë pëlqyer. Gjithashtu erdhi dhe fundi i episodit të parë të tematikës së Sonic dhe faleminderit nëse e keni parë të gjithë episodin deri në fund. Mos harroni të bëni subscribe, like videos dhe të shpërndani kanalin tek miqtë tuaj. Ne do të shihemi të dielën e ardhshme. Miropafshim. Sigurisht, po para se tani ishin. Bëj katë kësaj pjese. Okay. Ok, le t'ja nisim. Pyetja parë vjen nga seriali Dragamons. Po. Dile dhe futu prasën që zëri dy herë. Pyetja parë vjen nga seriali Dragamons. Po, amor. Ok. Why are you crying? We'll be right back.